nderuar pranishëm, e nderuar kryesi e shoqatës edukative Vllaznia, të nderuar Paris, të nderuar hoxhallar, zonja, zonjusha, zotëri, të gjithë juve që jeni në këtë sallë, ju përshëndes me përshëndetjen e qiellit dhe tokës, me përshëndetjen islame, selam aleikum, me rahmetullah, dhe bereketu, paqja, mëshira dhe begatia e Allahut të shoqëroj me ju. Mirë se keni ardhur në manifestimin e hatmes të mbetetit të Lagjja Dardania, i cili funksionon në kuadrën e mbetetit Jakub Hasibi, të shoqatës edukative Vllaznia, dhe jemi vetëm sonte për të shënuar fundimin e hapjes të nxënës vetalete që mësojnë në këtë shkollë Lagjja Dardania. Ky mbetet funksionon gati që një vit, do të thënë prej Qershorit në vitin e kaluar, dhe u friqet nga mualimja që lanë Amir, e cila vazhdimisht dhe pa reshtur, pa u lodhur punon për të nxjerrë gjeneratën e reja, të cilat gjeneratën e reja gjithashtu edhe lexuat të Kuranit familjar, të cilat pseo në kasën e inshallah do Allah të bëjnë edhe hapës. Tani, për ta shpallur të hapur këtë program, e ftojmë për para jush hoxhën Amir Amir. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم أما بعد Falënderimet dhe adhurimet i takojnë vetëm Allahut, krijuesit të gjitha botrave, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin për mësuesin e njerëzimit, për Muhammedin alayhis salam, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për ata besimtarë të cilët ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit. Vëllezër të nderuar, motra të nderuara, që në fillim e lutim Allahun e ka të nderuar të vranë këtë të gjithë me gjithë hajrin. Njëjtë kohë, ju përshëndesim të gjithë me përshëndetjen islame, përshëndetje e cila gjithë njerëzit kanë nevojë për atë, a janë shpaqja, mëshira dhe rahita Allahu qofshin mbi ju, që do të thotë selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Në të vërtetë, son kanë një bisedë i cili nuk mund të përshkruhet me fjalë, është diçka emocionale dhe cilën sonte ju si vëllezër dhe nëna keni arritur që fëmijët juaj të shihni këtu në këtë sken, në këtë binim në cilën Allah gjerën dhe në vajza kanë mësuar fjallën Allah, kanë mësu me cilën ju mas shumë këtë do keni nevojnë këtë botë edhe po dhe tjetër në shabë. Me një hadith për Mahmeri A.S. ka thonë me i miri për i ush, ashtë a i cilë e mësonë përmani dhe më mësonë të tjera. Pra taj ne temi një mitë të madhe, një begatit të madhe, një inciari që i madhe për atë mësu se për atë gjenit të cilat i ka mësu mitë për juaj. Një i të në kohë edhe ata mitë të cilat kanë edhe në të mësonë në shabë në përmet kësaj qëqarë. Ashtë me nësi o vezë dhe motër të potencovat se këta përmimit e cilët sot i kemi këtu në këtë vitë, duhet ju parë se gjithë të jeni të lumëtur, duhet jeni pëzuar se pëse këta e mësojnë pjallën e Allah, e mësojnë pjallën e libri dhe emi në Kur'an, libri më i dashër, libri i cili ka nevojë sot që të një më shumëti, e si do mos ne shqiptarët, si do mos ne familit e tona, për të parë se si duhet këtot, edhe në shka jetën edhe të jeshtë i lumëtur në këtë botë. Prandaj, ne u bëjmë pirje juve, ju bëjmë pirje juve, të cime të ju t'i qurë t'mite juve, t'jeni të zuar e t'jeni t'nashur, asë njerë mos më ndoni se nëse shkon të mija juve, shkon të hoqë apo të hoqenica, a i të të mbenë të mbrapën dhe mësim, kjo nuk është e vërte, por këndra si, a i edhe më tepër e shkon intelektin, edhe më tepër i shkon një uri, edhe më shkepër i shkon në diduri, e teoria juve është pra në dëbili juve, sepse kjo hoqë dhe hoqenisë i mësonë në pra që juve, kjo respektoj një zekat dhe nëmë, e mësonë të mi dhe juaj si të sfitë të sfitë të ndërruë, e mësonë të mi dhe juaj si të respektoj dhe të ndërruë në susin të shkollë. Pra ndaj, është knatësi dhe në mëderi juaj që fëmijë ju i këtë i qukë të në jeshtë qatë, për të mësu fjallën Allah. Pra ndaj, ne ju bëmë ju e thirje, ju të cilët keni të një dafër, e keni një kojshi, e keni një dafër familjar që zgashku me djallin ju dhe vajzën e juaj, edhe ata le të prezentojnë këto, edhe ata le të vinë e ta mësojnë nga fjallën Allah, sepse është një mund që e madhe, kur në shojmë fëmijët e dojnë, ata të cilët e kanë mësu fjallën e Zotit, ndërkohë që nesër ata të bëjnë namazën në shala, i kanë mësu rregullat e namazit, i kanë mësu kushtet e islamit, i kanë mësu gjarat me cilat ata pra do tjenë ardhmëria e këtij popull në shala. Kemi parasysh
kemi përrasim dëshirën e madhe që ju si prindër që fëmijët juaj ta shihni si është më mirë. E kjo është propozita, kjo është gjendja më e bukurishme me cilën secili babë, secili nam ka qef ta shohë fëmijën e vet në skenë. Prandaj ne e lutim Allahun e gjithëpërdoruar që ta gjithëmi Allahu i ruan dhe t'i drejton në rrugën e drejtë. Allahu inshallah ju i dhash mirën këtë botë, botën tjetër. Inshallah edhe ata fëmijë të cilët ju i kini të vafrën, apo ndër një nam kanë ngurru, mos me qu fëmijën e vet në këtë shëgjat për ta mësu fjalën e Allahut, pa me ndu fare hiq, për më njerë në ndosë e qish nëjësër me ardhe e të shëgjata edhe me mësu fjalën e Allahut. Mësia në shkra, kjo dhe atër të orta bunarë, mësia tjetër me atër të parë të shëgati. Gjithë këto së më afer, së më afer, një me tepi për parë edhe për të mësu në shëgjata fjalën e Zotit, për punë nga edhe njerë kurime, kurime nga zemra, Allah në shëgjata ju ju dhash mira në këtë bohë, kurime edhe njerë nga shpirti, për të kuptu se këta janë ata të cilë i donë Allah, i donë për më verë, jonë alaihi sallatu sallamu, wa sallamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E përëndërëm hoqën e rëru Azirati për fjallet e tëmë, dhe inshallah do ja të nëndruhje, gjithashtu urojme të ne që për të të mi, kurani i po zbët dhe në ndjetin, po një po si që në praktik një dhe të dritë dhe usi në jetin, për shpirtin dhe zemën e të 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 Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Bel Kur'ani Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira abahum fahum ghafilun. Lekad haqqal qawlu ala أكثرهم فهم يؤمنون إن جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مسلمون وجعلنا من بين أيديهم سترا ومن خلفهم سترا فأرسلنا موسى لا يؤمنون وزرعهم عليهم فأنذرتهم Thank you.
Këtë program ne do të avionim me interpretimin e disa poezive dhe i dashnjeve. Për para i kush të më tëmëri farirë, e cila do të recitojë poezinë Kur'ani, më pas, pason të lini i dashnjeve o Muhammed o i dërguar, të cilët do të interpretojnë a fshirja tragjike. Pas tyre, do të dëgjojmë gjithashtu një recitim të poezisë kushtuar të dërguarit tonë të dashur Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të cilën do të recitojë gjendja e tij. Kurani si shkëndije prej që i jemi zbriti nga përëndia dhe në shkot të i dje prej t'i buroni të dhja dhe të të shimla e shumë t'i rovë të stik për bërë shumë dhejtëla është bërë të dhejtësi ku të të kura është t'i këtë e t'i mikronë për ku që të t'i marë një të në pas t'i rovë është t'i për 4 metër i shpozë në përëndia Ashtë në tale
të pasohet të një njërë. Oh,
Thank you.
gjallë, dhe gjallë, dhe gjallë, dhe gjallë. Falem dele.